Shenjat e kiametit, vrasjet e shumta. Nga Ebu Hurejra, përcillet se i dërguari Allahut alayhis salam ka thënë: kiameti nuk do të bëhet derisa të shtohet trazira. Të pranishmit thanë: ç'është trazira, i dërguari Allahut? Ai tha: vrasja, vrasja. Këtë hadith e ka transmetuar Muslimi. Në një transmetim të Buhariut prej Abdullah ibn Mesud thuhet: para se të ndodh kiameti, do të ketë ditë të trazuara, gjatë të cilave largohet dia dhe shfaqet ignoranca. Ebu Musa thot: trazira në gjuhën e Habeshes, Etiopis, do të thotë vrasje. Nga Ebu Musa përcillet se i dërguari Allahut alayhis salam ka thënë: përpara se të bëhet kiameti, ka për të pasur trazira të shumta. Të pranishmit e pyetën: e çfarë është trazira? Ai tha: vrasja. Than: më shumë se ç'vrasim ne tani, se ne tani vrasim gjatë një viti më shumë se 70.000. Ai tha: nuk është fjala për ju kur vrisni illujtarët, por fjala është kur ju do të vrisni njëri tjetrin. Ata than: mendja jon do të jetë me ne atë ditë? Ai tha: shumicës e njerëzve të asaj kohe do të rrëmbehet mendja. Ata pastaj do të udhëhiqen nga mendjelehtit. Shumica e tyre mendojnë se janë duke qëndruar në diçka të drejtë, por ata nuk janë duke qëndruar në asgjë. Nga Ebu Hurejra përcillet se i dërguari Allahut alayhis salam ka thënë: pasha atë në dorë të cilit është shpirti im. Kjo botë nuk ka për të zhdukur derisa njerëzve t'u vijë një ditë ku nuk di vrasësi përse ka vrarë dhe i vrari përse është vrarë. Të pranishmit thanë: si ka për të ndodhur kjo? Ai tha: trazira, vrasi dhe i vrari kanë për të hyrë në zjarr. Disa prej tyre që ka paralajmëruar i dërguari Allahut në këto hadithe kanë ngjarë. Lufta midis muslimanëve në kohën e sahabëve, Zoti qoftë i kënaqur me ta, pas vrasjes së Uthmanit. Pastaj luftrat kanë qenë në disa vende më të shumta dhe në disa të tjera më të pakta. Në disa kohë kanë qenë më të shumta se në disa të tjera, gjithmonë duke mos u njohur shkaqet e shumicës së këtyre luftrave. Luftrat shkatrimtare midis popujve në këto shekujt e fundit kanë sakrifikuar jetën e mijëra personave dhe kanë përhapur mjaft trazira midis njerëzve, saqë një njeri e vret tjetrin, por nuk dihet shkaku që e nxiti për ta vrarë. Gjithashtu përhapja e armëve të zhdukjes në masë, të cilat shkatrojnë popuj të tërë, luaj një rol kryesor në shtimin e numrit të vrasjeve. Njeriu sot nuk ka asnjë vlerë, theret ashtu sikurse theret një dele. Kjo për shkak të shturjes dhe dalltisjes mendore. Kur ndodhin trazira, vrasi vritet dhe nuk dihet se përse e për çfarë u vra. Jo vetëm kaq, por ne nuk shohim se disa njerëz e vrasin tjetrin për shkaqe nga më të pavlefshmet. Kjo ndodh kur njerëzit janë çrregulluar e të çakërdisur. Këtyre njerëzve u shkon për shtat fjala e të dërguarit të Allahut alayhis salam. Shumicës e njerëzve të asaj kohe do të rrëmbehet mendja. I lutemi Allahut të na shpëtojë e të na mbrojë nga të gjithë trazirat, qofshin të shfaqura e të pashfaqura. Ky umet është umet i mëshiruar, sikurse përcillet në hadith. Mbi të nuk do të ketë ndëshkim në jetën tjetër. Ndëshkimin e këtij umeti Allahu e ka vënë te sprovat, tërmetet dhe vrasjet. Sadekatu ibnul Muthena përcjell se na ka treguar Raba ibnul Harith, e ky prej Ebu Burdes, se ky i fundit ka thënë: kur po qëndroja në treg gjatë sundimit të Ziyadit dhe po përplasja njërën shuplag mbi tjetrën në shenjë habie, një burr prej ensarve, babai të cilit kishte shoqëruar të dërguarin e Allahut alayhis salam, më tha: përse habitesh o Ebu Burde? Unë ju përgjigja: po habite me disa njerëz, feja e tyre është e njëjtë, profeti i tyre është i njëjtë, thirrja e tyre është e njëjtë, haxhi i tyre është i njëjtë, lufta e tyre është e njëjtë, por i lejojnë vetes së tyre të vrasin njëri tjetrin. Ai më tha: mos u habit, se unë kam dëgjuar babain tim, i cili ka dëgjuar të dërguarin e Allahut alayhis salam të thotë: umeti im është një umet i mëshiruar, mbi të nuk do të ketë llogari
dhe ndëshkim në ahiret, sepse ndëshkimi i tij është në vrasje, tërmete dhe sprova. Në një transmetim tjetër prej Ebu Musës thuhet: "Umeti im është një umet i mëshiruar, mbi të nuk do të ketë ndërshkim në ahiret, sepse ndërshkimi i tij do të bëhet në këtë botë nëpërmjet vrasjeve, tërmeteve dhe sprovave." 23. Afrimi i kohës. Nga Ebu Hurejra, përcillet se i dërguari Allahut alayhis salam ka thënë: "Kiameti nuk do të bëhet derisa të afrohet koha." Përsëri nga Ebu Hurejra, përcillet se i dërguari Allahut alayhis salam ka thënë: "Kiameti nuk do të bëhet derisa të afrohet koha, ku viti ka për të qenë sa një muaj, muaji sa një javë, java sa një ditë, dita sa një orë dhe ora sa djegja e një gjethe palme." Dietarët e Islamit në lidhje me domethënien e afrimit të kohës kanë dhënë disa mendime të ndryshme si më poshtë. 1. Me afrimin e kohës nënkuptohet paksimi i begatisë në të. Ibn Haxheri thotë: "Kjo gjë është e pranishme në kohën tonë, sepse ne vërejmë një shpejtësi të kalimit të ditëve, të cilën nuk e kemi vënë re kohë më parë." 2. Afrimi i kohës ka për të ndodhur gjatë periudhës së Mediut dhe Isait alayhis salam, ku njerëzit kanë përçijuar mirëqenien, rendin, drejtësinë e tjerë. Njerëzve u duken të shkurtra ditët që i kalojnë në hare, edhe nëse ato zgjasin dhe u duken të gjata ditët që i kalojnë në vështirësi, edhe nëse ato nuk do të zgjasin. 3. Me afrimin e kohës këtu nënkuptohet barazimi i gjendjes së njerëzve të kësaj kohe, për shkak të paksimit të fesë në mesin e tyre. Ndër njerëzit e kësaj kohe, nuk ka kush që të urdhërojë për mirë dhe të ndalojë të keqen. Ata do t'i ketë mbuluar pa udhësia dhe sundimi i njerëzve të prishur. Kjo ka për të ndodhur sidomos kur të lihet mënjan kërkimi i dijes dhe njerëzit të jenë të kënaqur me ignorancën. Kjo do të ndodhë atëherë kur njerëzit do të jenë të gjithë të një niveli, kur janë ignorant. Ata nuk mund të barazohen në dituri, sepse nivelet e të diturve janë të ndryshme. Allahu i madhëruar thotë: "Mbi cilin do të ditur, ka edhe më të ditur." Jusuf 76. 4. Afrimi i kohës nënkupton afrimin e banorëve të kohës për shkak të lehtësimit të mjeteve të komunikimit, mjeteve të shpejta të udhëtimit toksor dhe ajror, të cilat e kanë afruar atë që është e largët. 5. Ky hadith ka për qëllim afrimin e kohës dhe shpejtësinë e saj, dhe një gjë e tillë do të bëhet realitet në kohën e fundit të kësaj bote. Një gjë e tillë deri tani nuk ka ndodhur akoma. Këtë e përforcojnë edhe hadithet që flasin për Dexhalin, kur thuhet se ditët do të zgjaten sa që një ditë ka për të qenë sa një vit, sa një muaj dhe sa një javë. Prandaj ditët shkurtohen ashtu sikurse dhe zgjaten. Ibn Ebi Xemra thotë: "Ka mundësi që afrimi i kohës të nënkuptojë shkurtimin e saj, sikurse thuhet edhe në hadith: Kiameti nuk do të bëhet derisa viti të jetë sa një muaj." Kështu që shkurtimi mund të jetë konkret ose kuptimor. Shkurtimi i ndjeshëm nëpërmjet shqisave nuk është shfaqur akoma. Ndoshta ky shkurtim ka për të qenë një prej gjërave që do të ndodhin afër Kiametit, ndërsa shkurtimi kuptimor ka kohë që është shfaqur. Të e vënë re dietarët e fesë dhe ata njerëz të zgjuar që merren me shkaqet e përfitimit në këtë dynja. Në vetvetet e tyre ata vërejnë se nuk arrin të kryen më atë punë të cilën e kryenin më parë. Ata ankohen për një gjë të tillë duke mos ditur se nga shkaktohet ajo. Ndoshta një gjë e tillë shkaktohet prej dobësimit të imanit dhe shfaqjes së dukurive, të cilat bien ndesh me ligjin e Allahut në shumë anë të tyre. Një prej dukurive që bien ndesh më shumë me ligjin e Allahut është sigurimi i ushqimit. Në të vijet re lehtë, e palejuara dhe e dyshimta. Shumë njerëz nuk ndalen përpara asgjëje, mjafton që të arrijnë të fitojnë diçka dhe pastaj vërsulen duke mos e vrarë as pak mendjen. Begatia në kohë, në mjetet e jetesës dhe në bimësi vjen nëpërmjet besimit të fortë, zbatimit të urdhrit dhe qëndrimit larg të ndaluarës. Për këtë dëshmon fjala e Allahut:
Dhe nëse banorët e vendeve do të besonin e do të tregoheshin të devotshëm, atëherë ne do t'u çilnim atyre begati nga qielli e nga toka. El Araf 96. 24. Afrimi i tregjeve. Nga Ebu Hurejra përcillet se i dërguari Allahut a.s. ka thënë: Kiameti nuk do të bëhet derisa të shfaqen sprovat, të shtohet gënjeshtra dhe të afrohen tregjet. Shej Muhamet Tuxheri thot: Afrimi i tregjeve në një hadith të dobët komentohet me uljen dhe paksimin e fitimit të tyre. Mirëpo sikurse vihet re, Allahu e di, afrimi i tregjeve në këtë hadith është një paralajmërim i asaj që po ngjet në kohën tonë, ku banorët e tokës janë afruar për shkak të mjeteve të udhëtimit ajror, toksor, për shkak të mjeteve të telekomunikacionit ajror, si radio, televizioni e tjerë, të cilat i kanë sjellë pranë njëri tjetrit tregjet e botës. Kur çmimet ndryshojnë në një vend prej vendeve të botës, pothuajse të gjithë tregtarët në çdo cep të tokës njoftohen me një lajm të tillë. Kështu që e ngrejnë çmimin nëse ngrihet dhe e ulin atë kur ulet. Tregtari merr makinën e tij dhe shkon nëpër tregjet e vendeve të ndryshme, të cilat mund të jenë me ditë të tëra larg tij, kryen hallin e vet dhe kthehet prej tyre brenda një dite ose brenda një pjese të saj. Tregtari i hipën sot avionit dhe shkon në tregje, të cilat janë larg tij një muaj a më tepër nëse ecet me këmbë, mbaron punë në to dhe kthehet brenda një dite ose brenda një pjese të saj. Tregjet sot janë afruar në 3 drejtime. Së pari, në marrjen e shpejtë të informacionit në lidhje me uljen dhe ngritjen e çmimit. Së dyti, në lëvizjen e shpejtë nga një treg në tjetrin edhe kur distancat midis tyre janë shumë të gjata. Së treti, në lidhje me çmimin e përafërt midis tyre, nga që tregtarët e këtyre tregjeve ndjekin njëri tjetrin në uljen dhe ngritjen e çmimit. Allahu e di të vërtetën. 25. Shfaqja e shirkut, idhujtarisë, politeizmit në këtë umet. Kjo është një shenjë e cila është shfaqur dhe vazhdon të shtohet. Shirku është shfaqur në këtë umet. Fiset të këtij umeti janë bashkangjitur idhujtarëve duke adhuruar idhujt. Ata kanë ndërtuar tyrbe e mezare mbi varre dhe i adhurojnë ato përveç Allahut. Ata shkojnë në për këto varre për të kërkuar begati, për t'i puthur e për t'i madhëruar. Ata premtojnë në emër të personave të varrosur në për ato varre që vizitojnë dhe vendosin ditë festash në emër të personave të vdekur, ku shumë prej këtyre varreve janë shndruar në zëvendës të Latit, Uzas dhe Menatit, madje edhe më keq se kaq. Nga Theubani përcillet se i dërguari Allahut a.s. ka thënë: Kur të bjerë shpata në umetin tim, nuk do të ngrihet më prej tij deri në ditën e Kiametit. Dita e Kiametit nuk do të bëhet derisa fise prej umetit tim t'i bashkangjiten idhujtarëve dhe derisa disa fise prej umetit tim të adhurojnë idhujt. Buhariu dhe Muslimi përcjellin nga Ebu Hurejra se i dërguari Allahut a.s. ka thënë: Dhul Halasa është tregu i Deusit, të cilin ata e adhuronin në kohën e ignorancës. Ajo për të cilën ka paralajmëruar i dërguari Allahut a.s. në këtë hadith tashmë ka ngjarë. Fisi Deus dhe arabët e tjerë rreth tij u mashtruan pas Dhul Halasas, atëherë kur ignoranca u rikthye përsëri në vendin e tyre. Ata rikthyen gjendjen e mëparshme të këtij idhulli, duke adhuruar atë përveç Allahut, derisa erdhi dietari i njohur Muhamed ibn Abdul Wahhab dhe përhapi thirrjen e teuhidit, monoteizmit të pastër, duke ripërtrirë atë që ishte harruar prej fesë. Islami me thirrjen e tij u rikthye në gadishullin arabik. Në këtë kohë prisi Abdulaziz ibn Muhammad ibn Saud dërgoi një grup predikuesish në Dhul Halasa, të cilët shkatërruan dhe rrëzuan një pjesë të ndërtesës së saj. Kur u rrëzua sundimi i familjes saudite mbi Hijazin, në atë kohë, ignorantët ju rikthyen përsëri adhurimit të Dhul Halasas. Mreti Abdulaziz ibn Abdurrahman i familjes saudite
Pasi e mori përsëri zonën e Hijazit, dërgoi një grup prej ushtrisë së tij, të cilët e shëmbën dhe i zhdukën përfundimisht gjurmët e Dhul Halasas. Falënderimi i qoftë Allahut për këtë mirësi. Në disa vende vazhdon të ketë ende disa forma të idhujtarisë, shirkut, politeizmit. I dërguari Allahut alayhis salam ka thënë të vërtetën kur ka paralajmëruar me fjalët e tij. Nata me ditën nuk ka për të zhdukur derisa të adhurohet Lati me Uzan. Pas këtyre fjalëve, Aisha ka thënë: "O i dërguari i Allahut, unë pandehja se me zbritjen e fjalëve të Allahut. Allahu është ai i cili e dërgoi të dërguarin e tij me udhëzimin dhe fenë e vërtet, për ta bërë atë fe triumfuese mbi të gjitha fetë, dhe pse një gjë të tillë e urrejnë idhujtarët. Se një gjë e tillë ka për të vazhduar deri në fund." Ai tha: "Një gjë e tillë do të mbetet aq sa dëshiron Allahu. Pastaj ai do të dërgojë një erë të mirë që do të vdes çdo njeri që në zemrën e tij ka besim, qoftë edhe sa fara e melit. Pastaj do të mbeten ata njerëz tek të cilët nuk ka më asgjë të mirë. Pastaj ata do t'i rikthehen fesë së paraardhësve të tyre." Format e idhujtarisë janë të shumta. Ato nuk janë të kufizuara vetëm në adhurimin e gurëve, pemëve apo varreve, por edhe udhëheqësit, tiran, mund të shndrohen në tagut, që adhurohen përveç Allahut. Ata i ligjërojnë njerëzve ligje prej vetes së tyre, duke i detyruar ata të zbatojnë ligjin e tyre dhe të lënë ligjin e Allahut. Ata me këtë e vendosin veten e tyre në pozitën e zotave, përveç Allahut të madhërisëm e të lartë. Allahu i madhërisëm thot: "Ata i morën priftërinjt dhe murgjit e tyre për zotëra përveç Allahut." Teube 31. Dietarët dhe adhuruesit e tyre i morën për zotëra në ligjet që i nxirrnin, sepse ata i ndiqnin në atë që ata e konsideronin të lejuar ose të ndaluar. Nëse kjo ka ndodhur për sa i përket lejimit të ndalesës, çfarë mund të thuhet për ata të cilët e kanë hedhur të gjithë islamin pas shpine dhe kanë përqafuar doktrinat ateiste, laike, komuniste, socialiste, nacionaliste e tjerë dhe pretendojnë se janë musliman?